Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Nuk do të flasim për investimet, nuk do të flasim për klimën e biznesit, por tashmë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt është përgjakur dita e sotme pasi ka ndodhur incidente me armë zjarri, të paktën 6 viktima në një qytet afër Chicagos. Megjithatë, përpos këtij incidenti, si e gjen ky 246 vjetor Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Unë jam antar i biri së luftës për revolucionin amerikan, do më thonë unë jam një nga ata që ka përardhje nga ata që kishin themeluar Amerikë, edhe kam edhe nga babi edhe nga mami, por edhe nga babi kam ca rënjet indian amerikan, kështu që për mua është diçka që shumë veçantë, unë e vlerësoj shumë rolin e SHBA-s në botë. Kuptohet që nuk është të përsosur, edhe është diçka që është një proces duke përmërsur gjithmonë. Ju keni përmëndur disa probleme që kemi akoma në Amerikë, por është diçka që vit pas viti ne kemi përmërsur, ne kemi përfshirë edhe ata do të thënë kombët që kanë ardhur si imigrantë në Amerikë, edhe kemi mësuar nga ata, kështu që besoj që këtë është 246 vjetë që jemi duke përmërsur, dhe një Republikës Amerikës, sepse është një që është, jo të tamam demokrasi, por është një Republikë që është bazuar në Konstitut, edhe është një që është gjallë, që është gjithmonë duke përmërsur, duke mësuar, edhe është një që është shumë e veçantë, jo vetëm për mua, për gjithë që janë Amerikanë. Zoti Crawford, sa e fort është demokracia në vendi që konsiderohet si djepi demokraci? Sa e fort është sot demokracia në Amerikë? Është interesant që Amerikë nuk është tamam një demokraci, është një republikë, sepse nëse ishte demokraci, do thotë që vetëm New York dhe Kalifornia do vendos për gjithë. Por në fakt, janë 50 shtetë edhe janë bashkuar, është do më thonë se, sepse në emër do thotë që janë shtetet të bashkuara. Edhe në Kongres, shumicën nga ata që janë jashtë, shikojnë Kongresi, Senatin, edhe nuk është tamam si pas demokrasia, por brenda shtetet është demokrasia. Kështu që unë besoj që Amerika funksionon si që ishte krijuar, edhe funksionon tamam si republik, edhe brenda shtetet është demokrasi, por përbashkët është një republik, kështu që është diçka pak e veçantë që nuk krahasohet tamam me ndonjë shtet tjetër. A shërben 4 korriku në Shtetet e Bashkurat Amerikës si një mundësi për të lëm pas ndasit politike dhe për të përqafuar, për të qënë më të bashkuar? Unë shpresoj se po. Unë jam përfshirë politikisht në Amerikë, por kur jam bashkë me ata njërës që janë me grupin tonë që jemi, të më thënë, birit të pavarësisë të Amerikës, jemi përzirë me pikpamje politikës, edhe këto nuk është bazën e grupit. Bazën e grupit është për të mbajtë konstitutë, për të mbajtë republikës, për të respektuar gjithë sakrificët që janë bërë gjatë gjithë kësaj 246 vjetë, edhe ata vitet që ishin më shumë, sepse kanë ata njërë që erdhen edhe para se ishte përvulluar Amerika që kanë pjesë në kësaj komë. Që që besoj që është diqe që nuk mund të nga të bashkoj, është diqe që ishte përmëndër edhe nga ambasade, që është diqe që është jo vetëm 226 vjetë të Amerikës, por është edhe 100 vjetë mardënje me Shqipëria. Që që është një vitë pak e veçantë, jo vetëm për Amerikë, por edhe për mardënje që kemi me Shqipëria. Do dohet të ndaleshim pak edhe tek ngjarja e fundit, zoti Crawford, që do të shënjohet në kalendarin e historisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për vendimin e gjykatës lidhur me ligjin për abortin. A mund të themi se vendimi i gjykatës amerikane thelloi dhe më shumë ndasitë sociale dhe ato politike? Gjykata e lartë është interesante sepse është kufizuar brenda konstitutës, edhe konstituta është diçka që është shumë qartë, që thotë që këto gjëra që janë përmëndër në Konstitut, janë për, le të themi, gjykatë federale dhe për Kongresin, por nëse nuk është përmëndër në Konstitut, edhe vrasje, edhe ca gjëra të tjera që janë shumë, dhe më thonë, qeshtë të rënde edhe të rëndësishëm,
nuk janë përmendur, edhe janë në zonën e shteteve, kështu që çdo shtet duhet të vendosë. Kështu që unë besoj që sipas konstitutës, gjykata ka thënë që këto është një çështje për shtetin. Nëse ne duhet të ndryshojmë diçka, edhe ne kemi ndryshuar konstitutën, është ndryshuar shumë herë, ka disa le të themi amendment, kështu që këto mund të bëhet, por është diçka që duhet bëhet nga populli, nga kongresi, nuk duhet bërë nga gjykata. Kështu që me këtë kuptoj unë, gjykata ka thënë që nëse është diçka që është shkruar në konstitutën, për të mirë ose të këqija, është. Nëse nuk është shkruar, do të thënë amendment 10 takon, edhe është në realmin, do të thënë në zonën e çdo shtet që duhet të vendosë. Kështu që ata nuk kanë thënë as po as jo, por kanë thënë që Kalifornia duhet të vendosë, New York duhet të vendosë, Alabama duhet të vendosë. Kështu që këtë është një vendim që kanë bërë ata. Edhe një pyetje fundit zoti Crawford. Përsa i përket rolit apo politikës së jashtme amerikane në këtë 246 vjetor, si vlerësohet? Ne kemi pas një marrëdhënie shumë të ngushtë, sidomos sipas diasporës. Është interesante duke parë diasporën e Amerikës, që ka të thënë ka ardhur nga Anglia, fillimisht nga Franca, nga Gjermania, edhe më pas nga Azia, nga Jugu të Amerikës, kështu që është diçka që është bërë nga Washingtoni, sepse çdo shtet që nuk mund të bëhet, është diçka që është emëruar në konstitutë, që është diçka që është bërë nga Washingtoni, le të themi. Por në përgjithësi, nëse SHBA, le të themi leads from the front, domethënë drejton nga të parat, është diçka pozitive për mua. Nëse ne jemi mbrapa edhe jemi tërhequr, është diçka që do krijojë një vakum edhe dikush tjetër do vi të mbush këtë vakum në botë. Kështu që unë shikoj pozitivisht kur SHBA është lider edhe është domethënë duke vepruar në marrëdhënie ndërkombëtare, por aproape prap unë shikoj që nganjëherë SHBA është gati për luftë edhe ne mund të fillojmë luftë edhe mund të fitojmë luftë, por në avajat nuk është diçka që është shumë pozitive. Kështu që besoj që gjatë kësaj periudhe në Amerikë, gjatë jetës sime, ne kemi mësuar edhe nga gabimet tona, sepse nga një herë bëm gabimet, edhe duhet të ndryshojmë sa gjërë, por prapë se prapë besoj që në përgjithësi, marrëdhëniet tona ndërkombëtare janë pozitive edhe duhet të jenë forcuar si që janë forcuar në Shqipëri. Zoti Crawford, ju falenderoj shumë për intervistën dhe gëzuar ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Falem derë t'ju.